الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته
وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين وتوكل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الله حق جل جلاله بمرنيتي تبافونشمه برحمت حضرت محمد مصطفى këta pjesë ka Kurani Kerimi që i kënduam dhe i ndëgjuam, dhe këta pjesë të Mevludi Sherifi që i kënduam dhe i ndëgjuam, dhe këta salavat e Sherifi që i bëm kabul e mabul i bëm. Sa sevape që u bëm për këti këndimi dhe për këti ndëgjimi, ma të dobishmi të gjithë njerëzve dhe ma të mirë të gjithë pejgamberve, Shefat Basit i të Mahsherit Muhammed Mustafa, mubarek shpirti ti, hedije ja bëm. Gjenabu Rabbul Alemin, taj mubarek në bahçet të gjennetit e vorrit ti me dine qoft. O Allah, shpirtja ti mubarek prej nes gjithmon dhe razi dhe hushtu të qoft. O Zot, të gjithë këtë këndim dhe këtë dëgjim të ti, bane makbul, e të Resulullah gjithashtu bane të dashtet mija rabi. Edhe tjere pejgamberani i dham vë Resuli Kiram aleyhimus salatu vë salam, mubarek shpirtave të tiri këmja boft. Edhe familje së pejgamberit, edhe sahabe që janë kanë ensare muhajgjurin, tabihin e mustihidin, bidwanullahi ta'ala aleyhi mezmein, mubarek shpirtar e tiri kram në bërët. Edhe evlija suneha që kanë qenë dhe janë dhe të tjenë ozët mubarek shpirtar e kram në bërët. Edhe mahsus neve në ketë mezlis, dhe këtyre që u bo këti gjemati që u bo sebep me bërën këtë mezlis me rastin e lindjes pejgamberit aleyhi sallatë vë sallam. O Zot, amelet, punët e tona, makbul me i banë. Gjunahet tona, ana jemi njerës dhe kemi gjunahet, o Zot, me i falë dhe makbul bani. O Allah, gjitha një jetë taj që i kemi, ana kemi një jetë që jemi njerës i gjallë, ja rabi, na i banë nasip në kola lëkta të arina, ja rabi, lakë. O Zot, smutit, ja për atyne lutimit të shërësh, bërshlive, dimoj, borgjet të larë, ja rabi, lakë. O Zot, ata që s'kan punë dhe janë arbajslozë dhe këtë vend, o Zot, qëllëve në fakën e punës. O Zot, ata që se du në dijen dhe bëjnë dhe bellin dhe dijes, o Zot, qëllëve me rafin dhe dëshirën e dijes, e të mire me dijet, bon, djetarët punojnë, e të njofin Zotin e pejgamberin, e që të në dënjone dhe agretin. Jabi, të lutëm e vratë të tonë dhe prej ulemave që bëjnë amel dhe zëngjinave që bëjnë, që bëjnë shqyqyr t'i bëjnë qëra me larëmin, dhe prej besimtarve që e zonë fort, Zotin Bez, dhe pejgamberin e njekin si duhet, dhe këtë bod dhe ahiretin e fitojnë ashtu, si e donë Zotin dhe razi është. Jara pi prej muslimanve në hajre që kanë shkua, e sytomos prej familjeve tona, se në ato si kemi hanua, jara pi të gjitha gjunat, aldhe më akfiret banja, dhe atara jara pi vendosim në gjenetit dhe toa, dhe ko se kanë pas dhe i kanë bim falja, po se kanë bon putë mira, shkoja, dhe knaqin atë botë, jara për alemin. A naqka jemi gjallë dhe me knaqin, a bënda si për kemi një mërë gjatë, o zote me shumë me zlise, e gzime, e rratëllëk e krasia këtë jetë nasib në e banë. Kini tisë nga mje pindime, fuqi, kur se mbi batilin gjithmonë, galip dhe fitus, jara për alemin. O zote ti na ishtë najtineve mendet, ti na në gjithneve fjallën, ti na e dineve halën, jara për alemin. O Allah të lutë mindroje këtë halë, se si me nasime këtë halë. Bane këtë halë nëpë një tonin, po dhe të botës përgjësi, se dhe botës është hatë. Ja rabi, gjenetit dhe mardin tonë me bërë, me bërë nësipë. Kuse, ja rabi fjallët e tonë në këtë dunion të jesin, eshhedu e la ilaha illallah, u eshhedu e në Muhammed e abduhu vë rasullu. Eshhedu e la ilaha illallah, u eshhedu e në Muhammed e abduhu vë rasullu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ربي بل بنا سيب طيب في عديس إبراهيم الدنيا أبارك الدنيا إن شاء الله يا ربي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين